Ama açıklayamaz. Presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan ka deklaruar në prag të vizitës së tij në Athinë se është i gatshëm për një faqe të re marrëdhënies me Greqinë, e bazuar në një formulë përfitimi dy palësha. Në një intervistë për të përditshmen greke Kathimerini, Erdoğan i ka dërguar kryeministrit grek Kyriako Mitsotakis mesazhin se askush nuk ka ndërmend të zgjidh kontestet përmes Dunës. Kyriako, miku im, ne nuk ju kërcënojmë ju, nëse ju nuk na kërcënoni ne. Nuk ka asnjë problem që ne nuk mund të zgjidhim përmes dialogut, të bazuar në një vullnet pozitiv dy palësha. Ka thënë Erdoğan në intervistën e bërë me pyetjet e dërguara në presidencën turke. I pyetur nëse është e mundur të arrijet një marrëveshje për të çuar çështjen e ujërave territoriale në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, Erdoğan ka theksuar se gama e çështjeve që ka nevojë për zgjidhje është më e madhe se kaq. Ka shumë probleme të ndërlidhura që duhet të zgjidhen përveç atij të ndarjes së ujërave territoriale. Kur ti drejtohemi drejtësisë ndërkombëtare, nuk duhet të lëm asnjë problem pas, ka thënë Erdoğan. Presidenti turk ka theksuar se deklaratat e mëparshme të tij me tonë kërcënuese nuk i drejtoheshin Greqisë, por elementeve terroristë që kërcënojnë sigurinë e Turqisë. Ai ka shtuar gjithashtu se integriteti strukturor i objektit të kultit Hagia Sofia nuk do të dëmtohet as në aspektin material, as në atë shpirtëror, dhe se dekoracionet e saj do të ruhen dhe mbrohen.